Mirë më gjasë përshënë edhe për dy të nga unë ndekap gjiu, mirë se vini në transmitim në drejtë për drejt në report të televizion, mirë se vini dhe më gjasë në sotëm në emisionin shtupit ditës dhe ju. Jo. Si shdo më gjasë dherë në orën në ndodim së bashku, së parë duke vërë të gjithve një dit, javë dhe muaj të mbarë, sëpse sot jemi një prilë për vitin 2024 dhe mbi bitë gjitha me që dhe nuk pata mundë, si gjithë besimtarve katolikë gëzuar pashkë. Në programin për mëgjesin e sotën, do të shojmë pasyrën e qëfar shkruat, në gjithat përdiqme që kam rritur në redeksi, pa tjetër, do të komunikojmë se të konë temës ditës që do të përmbledhim ato që diskutujmë të thore se shdo më gjasë, sot e kemi edhe si tem ditë për ta që dëshirojnë specifikisht tem ditë për a pagat dhe pensionit që për hirë zvërtetës, do të kemë të shojmë dhe kemi të dhe gjeni për cilë Shqeveria po i rritë pagat edhe në politikat prioritare 2025-2027 përshikot rritje pagave për pensionet vetëm indeksim. Në ju pjesim, a duhet që të jenë prioritet pensionet dhe të ketë një rritje në djeshë me të tyre. Dhe pa tjetër edhe lëvizje që rëkullim me interes me gjithë sot është një ditë pushimi dhe nuk presim të kemi vështirësit më dha. Jemi me pasqyru në shtypit, shumë nga zëdhën panorama së pari, vendimi i sheveris kush përfiton nga rritja e pagave, zbardhet edhe dokumenti. Shohim të tira detaj që janë funksion edhe të temës të ditës. Ristrukturimi, reforma e ndërmar nga e sheveria gjatë vitit 2023 për rritjen e pagave do të finalizohet deri në fund të vitit 2024. Vendimi për miratimin e dokumentit dhe politikave prioritare 2025-2027 i botuar në fletore në zyrtare, për të sakton nivellet e reja të pagave që synohet të arrihen dheri në fund vidit 2024 për e administratës qëndroret, pushtetit, vendor, mjekët, mësuesit dhe infermiret. Rritje të pagave do të ketë edhe përpunojnësi e aparatit në njësit e vetë qeverisjes vendore. Në faqë e mund të zoni më tepër nga kjo zhvillim, pra që ka të bëjmë e vendim në qeverisë për rritjen e pagave për njësër kategorisht të caktuara gjithmonë pra në administratën publike. Tenderi dhe biznesi i ndërtimit, Birnë, si u pasuruan drejtorit e bashkisë përgjimet, Dosja, administratori me rogë në të zezë, si mbashin pagesat për molën dhe qaton. E si mëtej, duke vijuar me zhëllimet politike që pasyrohen nga zëllën panorama në numërin e kësaj tëne, më njëzet shkurt, thanë se ishte dita e fundit e ramës, ironia e bashës dhe reagimi e berishës e rëzojmë me mos bindje civile. Dy ish bashkëpuntorët për në distancë për protestën. Basha, militantët u besuan, por ishte zhgënjim. Berisha, ishte prova e përgjithshme. Foto janë pra Berisha, Basha, dhe i moment një nga protestat e opozitës. Kalojmë në tjera zhvillime, ishte për ndjekurit lista me emrët e trajshgjimtarve dhe afati për plotësimin e dosjes. Energjia, tarifat të diferencuarat të të shmimit për furat e bukës shumë tjetër zhvillim vjen nga frano kulli takimi, kur Faik Konica viziton të gjithovin në gomësishe. Më rubrika histori do sier kine asti që realizoi 338 akte filmi. Dide parë në kino studio Shqipëria Sot dhe takimi me nverin, pse Endri Keko e braktisi Amerikën. Ditari, gjenin fashet 14-15 është paka shumë, një rubrike për diqme në gazetën Panorama. Opinionet e ditës në faqin e parë janë dy, shohim këto mende me vëmëndje. Ben Benandoni shkruan korupcioni më i fort se normaliteti. Pranvera Arabe dhe Shqipëria shkruan Gjergj Bujuku. Mirë, është e gjithë qanë gazetën Panorama, vjoj me gazetën tema në këto mende. Pa unë bërkotë të shumë prajnë tjetër të përdiqme, dhe është gazeta tema, ku në fotën rësore është Lulzim Basha, kreju i pëdës zyrtare, edhe zhjithin kërësore është kjo. PD, pra partijet e më gratike zyrtare, bëhet gati për zgjedhje, shumë shpejt gati lista e kandidatve për deputet. Më tepër për lezoni në faqet 4 dhe 5. E ka shteti, nga tenderat e biznesi ndërtimit, si u pasuruan drejtorët e bashkis, u zu me shefe në financës, mirë që surahën, zbardhen përgjimet nga dosja 5D, ekonomistja plasi lufta nga zyra, ma tha hapur në anën e kujtje. Intervista i Lir lame ju të regoj beteje në portugezët në Lisbon në vidin 1987, 4 karton të kuqë, gjyshtari ishte i dehurë. Shkrimi pa njërë Gazetës Amerikane në 85-ën e Enver Hoxha, shefi Partijës Komuniste, i cili mbushi 76 vjeç në 16 të të orë, raportohet të jetë aqjë i sëmurë sa në daljen e ti të fundit publike e cëte. Rubrika dosier, në faqët 10, 11 e njëta hapsirë dhe një rubrike për diqme, por pa tjetër me zhvillimet ndryshme. Vangel Dule që është kreu i pëbë dë deklaron, jo zgjedhjen në himarë me skemat e ti politike, rama po mbulon tjetër e pronave. Antena brënda familjes, mulli në makth nga përgjimit që po publikohen. I marë, i lirë me ta përplaset me komentuesin edi, mos pi bëj palestër. Opinionet e ditës me robazë shkruan variacione mbi lajthitjet e i lirë medës. Fjallë e është në thojnë zë pra variacione mbi lajthitjet e i lirë Nga me robazë më shumë dhe tajtë të të shumë tjetër të programit tek kë opinionet e ditës. Nga Lorenz Vangjeli mund të le dzoni sojësëzët që mund të kthejnë në funeral rilindjen e katërt të ramës nga Artur Zhej, më të zoni pse bomba Himara nuk plasi. Në opinionet e ditës, përfundojmë dhe gazetën tema, <coughs> në numërin e kësaj thënë edhe në këtët përdiqme pa tjetër, është vendosim me gazetën dita, që është e radhës dhe zhvëllimi kërësor vjen nga bedri islami. E kemi në ekran, zaret janë hedhur, kjo është e që shkruan bedri islami, po du të shojmë edhe të tira detaje në faqen e parë, Pra edhe njërë zaret janë hedhur. Shumica e tashmë qeverisëse, se, me gjithë nuk e meriton, do të ketë mandatin e sajtë të katërt, si e keqe me vogël, por jo si shpresa me mave. Shpresa ka humbur. Për të rikëtyra të, së pari, duhet zhbër, pakti dramatik i vitit 2008, kur shefat e partis u bën monark dhe e shpallën popullin dele. Kufiri mes së djathës dhe së majtës në Shqipërim, është fshirë dhe në vendë të i është kufiri interesit, por kjo opozit, asë nuk ka qënë dhe asë nuk është e keqja me vogël. Në fakt, ajo ka qënë vetë e keqja shkruan ndër tira bedri islami, po më të e për faqet 2 dhe 3. Bje 3 prili bankave, ja ku do të tërhishen pensionet këtë muaj kur nisë historia bankare e pensioneve, qëfar thonë i së shëje prej Institutit i Sigurinve Shëqërore dhe Posta Shqiptare, lidurën me 3 prillin si a fatë për kalimin e pagesës e pensioneve nga posta në bank, cila është marveshje që e ndë mungon dhe një shënim për pensionet speciale. Rubrika e reska nëni barkodin, video dhe audio, blof apo reali, në rësia ka edhur një armë sekrete në hapsirë. Mbetemi në gazetën dita. Dëshmia befa në gjyqe ka driha për atentatin e sigurimit në vitin 1951 në Paris. Arkiva, agentura dhe atentate, dy dëshmi interesante nga Shqipëria komuniste. Kushu të nëtuot të vritej nga sigurimi në Paris, cili ishte agenti me tuberkuloz që mori përsi për dhe proces verbali i gjyqit të hasbiut që se u shpëton me tre sonda, mjekët bëjnë eksperiment me zemrën e reshat Arbanës, që farë ndodhi me ndëryrin të aktorit të njohur dhe si parëshitjet gjëndje e ti shëndetësore. Në brëndësi mund të ledzoni disa zhvillimet tira, loja fatit njoftimi i telebingos shqiptare, fushata anti-velijaj kur lali i tiranës bën hotel në durës. Rubrika e shëndetit, tre analizët që mjekët nuk i thonë. Mirë, përfunduan dhe gazetën dita. Vjoj me gazetën shqiptare në këto mbende, kjo e përdiqme është e radhës, si gjithë dhe më gjesë, kështë që do të fokusojmë më konkretisht, kemi zhvillim kresor në ekran, për përgjime dhe korupcionit bërnë si u pasuruan drejtorët e bashkisë. Spak, kompanije që mori tendera miliona euro, shitej për 100 lek. Pronarët fiktiv paguashi në të zez, administratorin bandë e shënim pagesat për ortaku 1 dhe ortaku 2, presion punojnëses që të merej me fushat zjedhore. Opinionet e ditës nga benandoni mund të zoni korupcioni mëj fort se normaliteti që pame dhe në të përdiqme të tira që i kemi shfletuar dheri më danim, edhe shkrymin nga Artur Zhe, japëse bomba himara nuk plasi që vjen nga zënë shqiptare, e pa një tjetër të përdiqme, por pa tjetër, kene mundësit i lezoni, kush, le të temi, është interesur nga zënë shqiptare dhe ble këtë të përdiqme për të lezuar, gjenë dhe këto opinione. Gjyqi i drogës, avokatja njohër në Belgjik, lidhje shumë të larta në nivel politik në Shqipëri, dosja e kokainës, skaj, ecët së dhe enkroqatë. Uh, Maitre, Natali Galant, fletë për gjyqin e strukturës kriminale me 28 persona të pandehur. Opozita, Sali Berisha, lindjet në Shqipëri në nivelin e vitit 1934, kur kishte rreth 1 milion banorë. Sokol sa dushin në zërin Amerikës pra në voa, akuzat politike dëshmojnë se organet e reja të drejtsis po funksionojnë. Kryetari Gjikatu Sëllart ka deklaruar vetingu përfundon në vitin 2026. Opinion nga Mevlan Shanaj në njëshind vjetori në një kina të shquar shqiptarë. Bilanci policia e shtetit u zbuluan tre baza ku grupet kriminale furnizoshin me armatim. Dosir nga Fatos Veliu e Dip Ohri në naimi u martua me të birin e Ismail Shemalit dhe listat e reja, kadastra, legalizimet, emra dhe pronarve për Tiranën dhe rethet. Përfundojmë dhe gazetën shqiptare dhe, dhe zhvendosim, i hedhemi sy në këto me në gazetës Telegraf, që është e radhës, pa tjetër me gjithë shka pasirohet në fashin e parë, por së pari me zhvillimin kërësor e shohim e, popull rinia po ikën. A e dini se ku po shkojmë? Pra edhe njërë, bletemi një, është një analiz nga ilmi qazimi, popull rinia po ikën. A e dini se ku po shkojmë? Realisht, jemi shteti vetëm në Europë pa ushtri, pa ekonomi, me kulturë që po goditet për dit, me tradit që po luftohet ore qast, dhe me gju që po kërcenohet ashpërsisht për të amposhtur, kur rini e këti vendi nuk e shikon të ardhme në saj në këtë truall ka ishtë të bukur, e ju si shtete keni braktisur atë duke e duke thënë e duke vepruar, sështë punë e shtetit e migrimit të rinjëve, si u bëka këj ishulli ynë, kartë vizit për Shqipërinë, Për cilën Shqipri e keni fjallën, kjo politikë po shetë nga pak tër token e të huajt e po mbushin gjepat për të vjur me zbatimin e thënjës sultanore franseze, pas meje as një gur mbi gur letë mos mbesë. Në faqen 10, më tepër këtë analizë nga ilmiqa, zimi, rinje, po ikën, a e dini se ku po shkojmë. Baluku dhe Bala organizojnë nën moton në Shqipria e ardhëmja Jon projekte për në e të rinve dhe zonave rurale. Shkarkimi olë të gjaxkës që zvaritet për një viti pasi firmosi për resortet e burit do të vendosit në tavullinin obozitos, në opozitës në konferenës e kërëtarve. Mediat Gjermane, sistemi drejtësis në Shqipri, aspakt transparent dhe jo efektiv në bëjtë 60% dhe gjyshtarve dhe prokurorve, i janë të korruptuar. Frank Shkreli, ishtë drejtori i vos për Eurozin, lek për vizim, një zë prej andeji dhe për të i kambeve të përshëndrimit në 95 vjetorin e lindjes piktori kambeve të regjimit dhe dëshmitari e vojtje të mira shqiptarëve andër komunist. Shqiptarët patriot të vërtet si lek për vizi janë kontribuesit e vërtet të liris, ku veprat e lekës janë dokumente të vërteta që përshkruajnë krimet e erta. Fletë profesor Lush Susaj bujqësin dhe sigurin ushimore e ka rënuar korupcioni. Ministrat e bujqësis lejuan babzin me rritjen e importit në bitet herë të qumshtit dhe vajtë palmës. Tregu i është dorëzuar prodhimeve nga Serbia, Turshia dhe Greshia. Bosët e plehrave paguan vetën 20 milion euro nga fondet e bugjetit. Pronarët zyrtarë të, zyrtar të incenerator dhe Kludian Zoto dhe Stella Gugalja kanë paguar njëri tjetrin me mbi 20 milion euro nga taksat e qytetarve për konsulens dhe shërbimit të tira pas konfirmimit nga anë e njësisës batimit të projekteve të Ministrisë Linjës. Për posa arestime dhe koka turku dhe hajdutve që do të dalin nga burgu milioner, a do u taksa paguazve milionet e vjedhura nga denoncimet të këti loj që flen në dosit organeve hetimore ja pagesat e plota. Speciale Mustafa Koqeri, Limo Zalimuqi, ikona e hartografis shqiptare dhe laboris, që i shërbe o krimit hartave nga jugu në veri dhe profesionisti që ngriti lartë vlerat e institutit topografik të ushtrisë. Kemi dhe dyru e fundit në Gazetën Telegraf, Mozaik dhe Aktualitet, Marsi i Bluve, 553 të arestuar dhe tre baza kriminalit të zbuluara. Në bëllë dosje e sterilizimit, Beqe shpëton me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Mjekësiu shimit kurative që duhet të hani për shëndetin e kockave zemrës, trurit, flogve dhe stomakot. Opinionet e ditës, profesor doktor Sazan Guri shkruan, migrim apo dëbimi shqiptarve kodin dhe erit opinioni që siel në numër në sotën në gazetës Telegraf, Gëzim Zilja. Profunduam edhe me gazetën Telegraf, gjitha shbidimet që pasurëshin faqen e parë në këtë të përdiqme, i pamë me vëmëndje edhe i bëmë e dje për ata që në ndjekin. Do të përpara se të kalojim në panorama sport, zhvendosim e pak edhe shojmë nga zëndën kushtrim brezash, është një botim organizatës ve të veteranve dhe pasardhësve të lanç të povullet shqiptarë në kombi, është një gazetë E për javshme dhe gjithmonë e teksoj, ne në ambri në redaksi dhe e shohim të shtunave ose të hanën këtë radhë, letemi këtë jav, në nga nga ambri të në redaksi dhe nësot me këshu që fokusohemi më konkretisht për fushatën e zjedhjeve në OVP të lanqë, tiran, flux antarësime shtë reja në këshillin zonal nëmër 3. Këj material, këj shkrim vjen nga Telha Dorzi, nën kryetari Komitetit Lanqë Bashket Iran dhe Bajram Hoxha. E të si mëtej, beteja e margëllicit dhe 4 herojnë të saj, 29 mars 1924 dhe 29 mars 2024, 80 vjet nga Bardyl Gosnishti, mund të ledzoni këtë material për a këtë shkrim fjerë me përparsi objektivat e 80 vjetorit të shlirimit. Gramsh, problemi kryesor, shtimi i antërsis. Durës vazhdon me sukses fushata e zgjedhjeve. 82 vjetor, qeta partizane, mokrës dhe reshit qolaku. Agim Shehu, ata që shkruajtën dhe shkruajnë për lanç, herojnë dhe dëshmorët e atë dheotë. 80 vjetë me momento goj mjalti dhe zemër zjarti dhe lanç në libra këngë dhe filma Chamil Hamzo, një figure shuar e Malakastrës. Ishte gjithë shkave nga zëtën kushtrim brezash në numrin e kësa jave. Vjojmë së fundmi me panorama sport për të marrë gjitha shvillime sportive të fund javes, që lënë pas, kryesisht nga, nga futboli, sporti më popullor dhe për tjetë për është futbolja po top këmba zë hapsirën më të madhe edhe në panorama sport. Partizani vuan në laq Dinamo leksion korqarve. Të kusht luajtën 77 minuta me 10 lutar. Qirko priti penalti shehi, ky barazim vlen. Blut fitojnë dhe jafrojnë katërshës, kaqori, u dëmtova të goli. Kupa në Prag, Fagu Final Four ka presion të këtë Tirana. Në mbetur të këtë bar blut, trajneri nuk dorëzohet për objektivat, duhet të hedhim një hap drejtë finales kundër kuksitë. vendimim. Historike, lojtarët shqiptarë si vendas në Itali, nuk do të cilësojnë më të huaj, apo ekstra komunitarë, dhe kjo është një zhvillim pozitiv, sepse ka edhe momentarisht ka shumë shqiptarë që luaj në, në Itali, por u hapë rrugën edhe në tartmen. Vlaznia e Gnatja, Osmani për të reagimin e ekipit, Zeynu Laj i eliminojnë, bëtë fjalë për nëndesh dhe kubës që luen të mërkurën. Në kategorinë e dytë, po gradeci i rëmben kreon luftëtarit. Elbasani dhe Byllisi nuk falin, bindë besa, jemi gjithmonë me kategorinë e parë këtë herë, flamurtarja abonohet me barazimet, Apoloni e ndalë dhe shkone sigur drejt playoffit. Java 27, gjitha ndeshje dje për kategorinë e parë, që po ashtu ka shumë interes në fakt gati njëtë si superiorja. Byllis ka murë kastriotin 2-0, Vora, Korabi 2-3, Flamurtarja Polonia 0-0, Pagola, Luzi Burelli 2-1, Tomori Besa 1-4 për Besën e Kavajs, ka vidore në Berat, Elbasani Lushnja 3-1. Liga unike, humor në vlorë, trepqes i thyhet kupa gjatë festës dhe zhvëllimet nga futboli europian, 200 ndeshje si ku që zishë, Këlqeo, Megolj dhe asist të leao Milani shtëpia ime të shtunën. Fiorentina Milan është nëbyllur njëme dytë, dje nuk ka pasë ndeshje në seri na, sëpse mida li janë festuar për pashkët katolike dhe ka sot disa sfidat tira të kësa jave ku në fushë zbret dhe interi. Humbet Juventus i krizë totale në Torino Allegri nuk jemi bëryla. Lazio Juventus 1-0 po të shtunën. Në Premier League, City dhe Arsenali karambolohen, përfiton Liverpooli. Manchester City dhe Arsenal pagolla me 0-0, fitoj Liverpooli që shkëputet në kryet të renditjes, por jo më një distancë shumë madhe, aty janë edhe City dhe Arsenali. Në Bundesliga pra në Gjermani, Dortmundit të rëndit Bayernin të hel ta gëzosh Leverkusen. Bayern mëni Dortmund 0-2, Leverkusen në fitoj 2-1, e tashmë diferenca është 30 pik mes Leverkusenit dhe Bayern i të vendit Dyt, Spajnë, Barca kursehet, të dytë. Në Spanjë, Barça kur sehet, reali vë një rëndor të këtitulli. Në Spanjë kanë fituar dyja si Barcelona, shtu edhe reali i Madridit. Me shvillimin nga futboli Europian, përfunduam gazetën Panorama Sport, dhe në këto mende përfunduam gjithë pasurin e shtypit për ditën e sot, me numëri kësaj të hënë për datën një prill për vitin 2024.